Mos e haro kur këtë, varfëria nuk është vetëm mungesë parash, është një mënyrë të menduari. Është zinxhir i padukshëm që lidhet në heshtje rreth mendjes dhe zemrës sate, duke të thënë: ti nuk mundesh, ti nuk meriton, ti nuk ke zgjedhje. Por ti ke. Dhe sot e nis betejën për të çliruar veten. Lexo këto 10 pengesa që të mbajnë në vend dhe merr vendimin për t'i shkulur me rënjë. Ka një moment në jetë kur e ndjen se diçka duhet të ndryshojë. Një moment kur shikon veten në pasqyrë dhe pyet: kjo është gjithçka që jam? A ka më shumë për mua? Po, ka më shumë. Shumë më shumë. Por ajo që të mban i mbërthyer nuk është vetëm mungesa e parave, është një sistem i tërë mënyrash të gabuar të menduarit, veprime të përsëritura, justifikime të trashëguara dhe frikë e heshtur. Pa një qëllim, je në mëshirën e fatit. Shumë njerëz ecin çdo ditë pa ditur pse. Zgjohen, shkojnë në punë, kthehen, lodhen, flen. Për vite. Për dekada. Por jeta nuk është një rreth vicioz. Jeta është një udhëtim që ka nevojë për drejtim. Merr guximin të ulesh me veten dhe të pyesësh: çfarë dua vërtet? Çfarë jetë dua të jetoj? Dhe pastaj shkruaje. Bëje të prekshme. Sepse pa qëllim çdo përpjekje është si një shigjet pa shënjestër. 2. Të mbështetesh në një rrogë të vetme është një rrezik, jo siguri. Një ditë ajo rrogë mund të zhduket. Dhe me të mund të shembet e gjithë jeta jote, nëse nuk ke ndërtuar diçka më shumë. Mos i vë të gjitha vezët në një shport. Sot është epoka e mundësive, nga interneti deri tek aftësitë e tua natyrore, ke më shumë mundësi për të krijuar të ardhura se kur më parë. Por duhet guxim. Jo për të ëndërruar, por për të vepruar. 3. Shpenzimet pa mendim janë varet të ëndrave të tua. Çdo blerje pa vetdije është një jo për të ardhmen tënde. Parat janë mjeti yt, jo armiku yt. Nuk është turp të kursesh. Turp është të harxhosh për të bërë përshtypje dhe pastaj të flesh me mendime plot ankth natën. Kontrolli financiar është akt vetë respekti. 4. Mos kursesh vetëm për nevojë, por për liri. Liri të thuash jo një pune që nuk të vlerëson. Liri të udhëtosh, të ndihmosh dikë, të ndërtosh ëndrat e tua. Fillon me pak, por konsistenca është më e fuqishme se sasia. 5. Mendësia e viktimës është zinxhiri më i rëndë që mbarë. Ndrysho mënyrën si flet me veten. Nuk je viktimë e sistemit, fatit, qeverisë apo rrethanave. Je njeriu që zgjedh të mos dorëzohet. Çdo mendim i ri është një tull në murin e lirisë sate. Ndërtoja atë mur çdo ditë. 6. Borxhet janë kafaz të artë duken të ndihmojnë, por të burgosin. Mos kërko zgjidhje të shpejta. Kërko qëndrueshmëri. Paguaj borxhet. Mos merr të reja. Lejo veten të ndjesh fuqinë e thjeshtësisë dhe të jetosh sipas mundësive. 7. Aftësitë janë thesari që askush nuk ta vjedh. Çdo aftësi që mëson qoftë programim, gjuhë, komunikim, zanat, marketing është si një çelës që hap një derë të re dhe dera e mundësisë nuk ka zinxhir, vetëm një brav që pret të zhbllokohet nga dije. 8. Mos harxho për të treguar se ke, por për të pasur më shumë nesër. Njerëzit e mençur nuk bëjnë zhurmë me arin e tyre. Ata e mbajnë të fshehtë derisa të shndërrohet në një mal që nuk fshihet dot. Jeto thjesht. Investo thellë. Rritu në heshtje. 9. Shoqëria jote është pasqyra e së ardhmes tënde. Nëse je rreth njerëzve që ankohen, justifikohen dhe dorëzohen, atëherë edhe ti do ta marrësh këtë frymë. Por nëse je rreth njerëzve që ngrihen, që guxojnë, që mendojnë në mënyrë të ndryshme, atëherë do të fluturosh me ta zgjidh me kujdes kujt ja jep kohën dhe energjinë. 10. Askush s'vjen të shpëtoj, je vetë heroi i historisë tënde. Nuk ka princ mbi kal të bardhë. Nuk ka miliarder që do të ndaj pasurinë. Nuk ka lider që do të zgjidh jetën. Por ka një njeri që mund ta bëjë këtë, ti me vullnetin tënd. Ti me zgjedhjet e tua. Ti me përpjekjen tënde të përditshme. Fillo sot. Sot është dita që ndan ata që ëndërrojnë nga ata që bëjnë. Dhe ti nuk je më një ëndërrimtar pasiv. Je një krijues. Je një luftëtar. Dhe para teje është një jetë që pret të jetohet, jo me frikë, por me zjarr. Nëse e ndjen këtë thirrje si tënden, shkruaje diku. Sot zgjodha të mos jem më i varfër në mendje, në shpirt, në vepra. Sot fillon kthesa ime.